Rikthehemi sërish bashkë tashmë për botën e kinemas. Serialet apo filmat më të fundit ne ju a kemi sjell gjithmonë në insertet me informacione të detajuara. Por sot do të flasim për anime. Tiger and Bunny vjen me sezonin e dytë. Çfarë do të ndodhi me këtë sezon të dytë? Është një serial që ose më saktë një anime, mos të bëjmë gabime të tilla se pastaj vinë japonezët dhe me katanat e tyre. Ska rëndësi. Nuk e dim se çfarë do ndodhi në Tiger and Bunny 2. Do e kuptoni, do dini gjithë nëse e keni parë sezonin e parë, do kuptoni se çfarë do ndodh në dytin nëse nuk e keni parë si mua. Atëherë, nëse nuk ju intereson, shikeni. Mund t'ju interesoj sepse kur dëgjoni ato informacione që ne kemi përgatitur në insert me shumë dashuri për ju, kam përshtypjen që do ju ngjallet kurreshti, kështu që i ndjeki. Për herë të parë në 11 vjet episodet e reja të Tiger and Bunny po vinë dhe ato do të jenë ekskluzivisht të disponueshme për t'u transmetuar në Netflix, ku premiera do të jetë në ditët e para të prill 2022. Tiger and Bunny 2 është një serial anime i ardhshëm japonezi Netflix Original, i krijuar nga studio anime Sunrise. Seriali është gjithashtu një vazhdim i animes originale të vitit 2011. Me publikimin e trailerit tani mund të konfirmojnë se Tiger and Bunny 2 do të shfaqet premier në Netflix të premten e 8 prillit 2022. Është konfirmuar se do të ketë gjithsej 25 episode të Tiger Bunny 2. Megjithatë, vetëm 13 episodet e para do të jenë të disponueshme pas publikimit. 12 episodet e mbetura do të mbërrin në Netflix në një datë më vonshme të pakonfirmuar akoma. Në vitin 1978, në një version alternativ të qytetit të New Yorkut, individ të superfuqishëm quhen si Next dhe bredhi në qytet si superheroi me qira. Heronjt më të famshëm punojnë për një kompani sponsorizuese dhe kostumet e tyre janë një bordë reklamash me superfuqi. Bëmat dhe aktivitetet e tyre heroike ndiqen në Hero TV dhe deri në fund të sezonit, heroi rangut më të lartë kurorëzohet si mbreti heronjve. Heroi veteran Kotsetsu T. Kaburagi, i njohur si Wild Tiger, është shiftuar me heroin fillestar Barnaby Brooke Jr. pasi dyshja ndajnë të njëjtën superfuqi. Por pavarësisht se ndajnë të njëjtën fuqi, dyshja ka vështirësi të punojë së bashku duke u përplasur vazhdimisht mbi filozofitë e tyre se çfarë do të thotë të jesh një superhero. Dy andarte vetëm të konfirmuar të castit për Tiger and Bunny 2 janë Hiroaki Hirata dhe Masakazu Horita, të cilët do të ripërsërisin respektivisht rolet e tyre të Kotsetsu tip Kaburagi dhe Barnaby Brooks Jr. Seriali i parë i anime si Tiger and Bunny është aktorisi disponueshëm për t'u transmetuar në Netflix në 38 vende të botës, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australi dhe Kanada.